edhe mënyrën, si më thënë, edhe takimet që ka bërë me, ose mirësardhën që ka dhënë diplomatëve tjerë, nuk e ka bërë këtë lloj takimi. Pra është qartazi për të treguar një lloj shtensionimi, ose për të hedhur poshtë zërat që mes tyre ka apo s'ka luftë. Unë mendoj që kjo ka pak rëndësi, sepse raportet nuk janë mes ambasadores dhe kryeministrit, por janë mes shteteve në këtë pikë. Domthonë, ne kemi për fat keq njëri që luan me këto gjëra, edhe në kurrizë të asaj që duhet të jetë diplomatike, por kjo nuk është një lajm i ri. Unë mendoj që ajo që vlen të theksohet tek kjo përplasja e madhe, që ose mund ta quajmë kështu, mes ambasadores të Shtetit Bashkuar të Amerikës dhe kryeministrit të Shqipërisë, në fakt është pranimi de facto, për mendimin tim, i dështimit të reformës në drejtësi. Pra, ajo që ka bërë zonja Kim gjatë këtyre ditëve, apo ajo që ka bërë edhe gjatë këtyre ditëve dhe asaj që ne nuk e kemi parë dhe që ajo e tha vetë, duke ftuar të gjithë anëtarët e KLP-s dhe të KLG-s në selinë e saj diplomatike për t'i diktuar se kush duhet të jetë kreu i ri i SPAK-ut, përfundimisht mendoj që duhet zbërthyer si dështimi përfundimtar i reformës në drejtësi. Sepse nëse reforma në drejtësi do të ishte një sistem i shëndetshëm, nuk do të kishte nevojë fare që ambasadorët të ndërhynte, nuk do të kishte nevojë fare që këta të shkëmbenin replika në distancë me njëri tjetrin në Twitter, por me sa duket e vetme gjë që zonja ambasadore po mundohet të bëjë është të shpëtojë diçka për cilën taksa paguesim amerikan kanë paguar 400 milion dollar dhe që ashtu si shumë investime tjera që vijnë dhe bëhen në Shqipëri kanë përfunduar në xhepin e kryeministrit të Shqipërisë. Në këtë rast jo si para, por si taraf në reformë. Në fakt, Andi Bushati, janë shumë analistët dhe unë të citoj sot që kanë folur lidhur me këtë gjë, por më vendosë dhe njërë pamje në mandit të përshafimit mes kryeministit dhe ambasadorës amerikane, sepse për shumë në sfond të kësaj gjë, Andi Bushati thotë, vetëm në mundjen e diplomatëve naive ose debil mund të përkundet iluzioni se nëse e lejon një pushtet të vjetë zgjedhjet, do ta pengosh të kap edhe drejtësinë. Natyrisht përcaktimet për zonjën Syri kanë qenë shumë të